shkruan Ylli Pata. Mënyra e përzgjedhjes së kandidatëve nga partitë politike nga lart poshtë, si për deputet ashtu edhe për kryetar bashkie, ka sjell tashmë një traditë që ka thyer logjikën e përfaqësimit. Ka prekur madje mund të thuhet hapur që ka fyer komunitetin që jeton në territorin ku delegohet nga partia autoriteti përkatës. Krerët politik të qarqeve lëvizin nga zona në zonë, ndërkohë që edhe deputetët shpesh nuk kanë lidhje me territorin. E ky fenomen nisi e u shpërndaj edhe për krerët e bashkive, që në mjaft raste jetojnë në Tiranë, ndërkohë që janë zgjedhur kryebashkiak në jug apo veri të vendit. Megjithse është folur gjithë këto kohë për zgjedhje nga baza primare apo të tjera premtime propagandistike si këto. Për zgjedhjet e 6 marsit kemi kandidatë që janë importuar nga Tirana e dërguar në garë. Disa nga këta kandidat, për shembull Bart Spahia i shtëpisë Liris, ka që fëmijë që nuk jeton në Shkodër. Kandidati i Partisë Socialiste në Dibër, Rahim Spahiu, ka prej shumë vitesh bankier që jeton në Tirana, apo edhe kandidati i shtëpisë Liris në Lushnjë, Elton Bano, ka gjithashtu vite që jeton në kryeqytet. Vërtet të gjithë janë me rrënjë nga zonat ku kandidojnë, por ata janë larguar prej qytetit të tyre, e kështu kanë humbur lidhjet e kontaktin direkt të përhershëm me rrethin, komunitetin apo edhe reflekset e vibracionet e jetës në territor. Ndoshta në rastin e deputetit edhe mund të shkojë që të kandidojë një intelektual apo figurë politike, i cili ka zhvendosur prej kohësh aktivitetin politik në kryeqytet. Por megjithatë, ka ruajtur ndonjë lidhje a dimension të komunitetit që i ka përkitur dikur. Ndërkohë, në rastin e kreut të bashkisë, duket se nuk shkon importimi i kandidatëve. Qytetet tona kanë ndryshuar shumë këto 30 vjet. E lëvizjet e shumta demografike, migrimet e imigrimet kanë sjell realitete krejt të ndryshme nga ata që kanë lënë kandidatët që mbajnë mend vetëm fëmirin apo të shkollës së mesme. Plus që bashkitë e sotme nuk janë vetëm organizimi i qyteteve, por më shumë kanë përfshirje të zonave rurale, duke formuar kështu një konstelacion krejtëri, një bashkim komunitar që duhet njohur në qeliz. Pikërisht kjo pakujdesi e politikës së lartë për të përzgjedhur njerëzit e dur dhe të lidhur me territorin, ka krijuar edhe atë distancë që sa vjen e shtohet nga njerëzit dhe politika. Në vende të tjera, si në Itali për shembull, që prej 30 vitesh kur zgjedhja e kreut të bashkisë është bërë direkt nga populli, më shumë se sa degët apo zyrat e partive, kandidatin e zgjedhin komunitetet civile, të cilat vit pas viti janë kthyer edhe në parti më vete, ku nuk ka mundësi qendra që të ndryshojë situatën. Guvernatori i kampanjas me kryeqendër Napolin votoi 70% për Vincenzo De Lucan, edhe kur qendrat e PD-s dhe lëvizjes së PSY-jeve e urrenin. Në Puglia, Michele Emiliano vjen të zgjidhet për disa mandate, edhe pse ka pasur gjithmonë qendrën e partisë së tij kundër. Po ashtu Luca Zaja i Lega Nord, që drejton rajonin e Venetos, i cili është edhe armiku më i madh i Matteo Salvinit. Komunitetet civile që kanë në përbërje të tyre profesor, ekspert apo intelektual nga territori i komuniteteve, janë kthyer në parti politike, me të cilat duhet të negociojnë forcat e mëdha kur kandidojnë në zgjedhjet parlamentare. Madje në Këshillin Bashkiak të disa qyteteve, më shumë antar kanë komunitete civile sesa politikanët e degëve të partive që garojnë në lista të veçanta. Pikërisht kjo lidhje me territorin ka krijuar një situatë në Itali ku më popullor janë guvernatorët dhe rajonet sesa politikanët qendrorë në Rom, pasi nëpërmjet lidhjes me territorin ata kanë krijuar një përfaqësim më linear. Sidomos në rastin e pandemisë, drejtuesit vendor u bën edhe më të rëndësishëm për të menaxhuar situatën, por edhe të lidheshin politikisht me njerëzit. Kurse këtu vijojnë me kandidat të importuar, ndaj edhe ka abstenim të madh. Në Shkodër për shembull votojnë gjithmonë më pak se 40% e qytetarëve me të drejt vote. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.